Valja e yjeve vjen për herë të parë në Pogradec, një festival ku muzika klasike gëshetohet me letërsinë lazgushiane. Eventi e ngriti si parin brëmin e Theentes, ku qytetarë të shumtë, si dhe turistë vendas dhe të huaj që po pushojnë në qytetin liqenor, kaluan disa orë magjike në melodinë e tingujve të pianos. Ky festival është konceptuar prej fillimit si një bashkëpunim, si një ndërthurje midis letërsisë lazgushiane dhe muzikës klasike. Pa dyshim që ne si grup organizator kishim si qëllim evidentimin e më tepër të poezive të bukura të Lazgushit dhe duke ndërthurur këtë me muzikë klasike menduam që do të ketë një frymë më të bukur dhe më të mirë për Ardashtit. Edhe për pianisten e njohur Dhurata Lazo, netët e këtij festivali do të dhurojnë emocione të forta për të gjithë Ardashësit. Kjo është një ndër koncertet më të bukur, më poetik, e gjitha poezi dhe i përshtatet Liqerit, i përshtatet Lazgushit, i përshtatet Pogradecit, që është vërtet shumë romantik. Pjesë e këtij eventi do të jetë edhe Marie Gusho, vajza e poetit të njohur Lazgush Pogradeci, e cila nuk i ka fshehur emocionet. Për mua, ma do mendja dhe për shumë të tjerë, i matë është një gjeni dhe gjeniu është ai që në përkëmb të gjitha interesat dhe sidomos ato materiale. Gjeniu është ai që i beson përhumbësisht asaj që krijon. Dhe vetë ky festival dhe sot që promovohet i mat mbas kaq vjetësh tregon se vlerat nuk vdesin. Vallja e yjeve do të zgjas 4 ditë ku përgjatë netëve organizatorët kanë menduar të sjellin në skenë krahas muzikës klasike dhe interpretimet e krijimtarisë së Lazgushit, si edhe grupe të isopolifonisë njohur shqiptare.